Kjo kish në zonën e Dukasit, në Patos, është e braktisur dhe e shkatruar prej vitesh, ndërkohë që fenomeni i daljes e eshtrave, madje edhe kafkave, është kthyer në një shqetësim serioz për banorët e kësaj zone, e ndërsa ndërhyrja ka munguar. Të tëra dalin të luku, sidomos ku lodhin kalamaj dhe në ndërë poshtë, mund të dalin për dita koska. Dali shesht ato, kalamaj dhe një kapi me dorë gjuna, janë fëmi, mua vjen keq për ata që vendosin atje. Sa të është mundje tëra. Ka goxhare. U po them ka mund 30 vjet këtu, ja shu ka qena. 30 vjet, a e situatë është. Banorët kanë treguar se këtu kanë pare dhe grupe njerëzish të cilët kanë ardhur her pas here për të gërmuar me shpresën për të gjetur sende me vlerë. Ata kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme në këtë territor, si fillim rrethimin e tij, për të shmangur daljen e eshtrave në sipërfaqe. E kemi bërë problematikën 100 herë. Edhe as rrugëzide. Ishin më përpara më zotë. Është kancer, më kancer. E shumë shqetësuese. Ktu kalamaj vjen e lozin herë. Është gjuna. Ne s'kemi kryetari bashkie një herë këtu. Erdhi një herë ajo, më falin për shpresa, u tall, edhe nuk ka bërë asnjë gjë. Ka prur sa bandieri la atje ta bandier dhe i ka hequr ta bandier, i ka çuar Patos lart, që bëri anën e rrugës. Ktu duhet të bëjë një mur këtu që kalamajt mos vinë të kapin. Ato eshtra duhet të mbuluar. Burime e pranë bashkisë Patosit kontaktuar nga News 24 kanë deklaruar se do të ngrihet menjëherë një grup pune, i cili do të shohë situatën në terren. Për të marrë edhe masa për të shmangur për hapjen e eshtrave në të ardhmen në territorin e kishës së braktisur të Dukasit.